Tha ty t'i dhash, prej ka erdh kjo pabesi, pse putje t'ara, mi ke bo. Përshëndetje, përshëndetje të gjithë miqve të emisionit Login, e kemi nisur ndryshe kësaj herë, kemi nisur me muzikë, kemi nisur me Besart Lujka, është djali që do të na shoqërojë gjatë gjithë emisionit për sot. Përshëndetje Besart, mirë se vjen. Dhe të komplimentoj edhe për muzikën, ishte një ndër këngët e mëdha të muzikës shqiptare, në fakt nga Nexhmie Pagarusha e De Hunjam. Po në një version cover pikërisht nga Besarti dhe në fakt do të kemi shumë për të folur me Besartin, por patjetër edhe me informacionet tona në emisionin Login që është puntata 226 e edicionit të rregullt. Dhe natyrisht do të kemi informacione të ndryshme nga showbizi, do të kemi muzik live, besoj do të kemi shumë gjëra. Besart, më thuaj pak si lindi kjo dëshira jote për të katapultuar me muzikën? Dëshira jeme ka qenë faktikisht që në fëmijëri, ku talenti im u zbulua në shkollën e muzikës, në shkollën e Skënderbeut, në shkollën ku kam qenë. Aty ku ke marrë dhe mësimet e para. Po, mësimet e para. Talenti im u zbulua nga mësuesi i muzikës së asaj shkolle. Ja përmendin emrin? Endri, po nuk ja di më mirë, nga që ka kalu kohë. Mësues Endri? Endri. Se ke takuar më që nga ajo kohë? Që ta kohë se kanë takuar. Po, gjithsesi i jemi mirënjohës për derisa e kujton ende. Dhe kanë qenë përzgjedhjet para për të bërë tek Bilbilat e Vegjël, ku aty, edhe pse shpresa nuk isha, pasi nuk e dija se kisha talent për muzikën. Çfarë ndodhi aty? Aty u fut me një fjalë, ishim të gjithë klasa, që këndonin vajza dhe djem, dhe po bëhej një si tip konkursit për të përzgjedhur më i miri i shkollës, zëri më i miri i shkollës, që të shfaqet tek Bilbilat e Vegjël. Në tri vendet mora vendin e dytë si kualifikim dhe mora pjesë tek Bilbilat e Vegjël duke shkuar deri në finale. Dhe ishte besoj një eksperiencë e bukur për ty, por edhe me emocione. Dhe shumë surprizuese. Pasi nuk e dija sepse se ti kisha talent. Ti vetëm e kishe menduar se kishe këtë potencial tëndit. Megjithatë vendose të studiosh në liceun artistik Prenkekova ku edhe po i vazhdon studimet. Po i vazhdon studimet. Si ishte eksperjenca për ty në Prenkekova? Liceun artistik ku kanë studiuar në fakt shumë artistë shqiptar të mirë nga Shkodra, por natyrisht edhe vijojnë të studiojnë talente të reja. Dhe atëherë unë hyra në klasë 6 si një artist i ri në shkollën e Prenkjakova, ku në fillimet i pata me emocione. Po ta sugjeroj dikush për të vajtur tek shkolla Prenkjakova? Sugjerimin e pata nga ana e mësuesit muzikës tek shkolla Skënderbeut. Po, shkolla e parë. Të tha largo u birë nga këtu dhe shko tek liceu artistik se nuk je për ne, po je për muzikë. Po, dhe zgova instrumentin e kitarës, pasi kryva dhe konkursin që bëhet për të futur në atë shkollë. A kishe ndërko një kitarë në atë kohë, në atë periudhë? Kitarën e kam pas qef, jo kam pas, po kam shumë qef edhe ditët e sotme. Dhe thjesht dëshira dhe pasionit që kam ndaj instrumentit e kitarës, shtyvi që të zgjedhja instrumentin e kitarës dhe të më njanoja shumë instrumentet cilat mundat që ti mërshan me atë konkurs që bëra, me pik që bëra. Po ti ndërkohë nuk është se posedoje një kitarë? Ndërkohë jo. Kur bëriti kitara jote e parë? Kur e patë mundësin të kesh një kitarë? Kitara ime e parë u blenë fjedhim klasës 6, pasi zhola studimet për kitarë. Sigurisht edhe ta imponojnë në një farë mënyrë vetë zgjedhja jote. Dhe mësuesim i parë i kitarës ka qenë Artion Çamili, cilin e falenderoj shumë, pasi ka bërë një punë pa lodhshme me mua,
Pasi më ka dhënë, ka qenë ajo shtysë që jo vetëm tek ana kitarës më ka ndihmuar, por më ka ndihmuar edhe për në për koncerte dhe në evenimente muzikore të ndryshme. Ti ndërkohë je vetëm 16 vjeç dhe je në përfundim të vitit të parë, ke përfunduar vitin e parë në Liceun Artistik Prem Kjakova dhe përgatitesh për vitin e dytë. Në fakt, si ishte njohja me terrenin e ri të një shkolle ku sigurisht përmban potencial artistësh? Le të them, a ishte e vështirë? E vështirë ka qenë ato periudhat e para, pasi dhe lindja ajo ndjenja konkurrencës. A ka vërtet ambient me aromë arti aty tek shkolla Prem Kjakova? Saç ne e bëjmë dhe kemi këto pritshmëri tona në lidhje me atë shkollë, apo nuk është ashtu tamam realiteti? Jo, për mendimin tim është ambienti si që të përshkërove të paren, pasi aty janë shumë artistat mirë, shumë njës që kanë talent nda i artit, dhe mundohen dita ditës dhe përpjekën dita ditës që të arrinë diçka me punën e tyre. Okej, për të vazhduar më pas se si rolën të gjitha ngjarjet e jetës tënde, por edhe për të folur pak për kitarën dhe pasaj për shumë gjëra të tjera, nga kalimi i kitarës tek kantoja shumë të tjera, na duhet të bëjmë një pushim të shkurtër. Pushim të shkurtër themi kështu sepse do të kemi një insert në fakt që bën fjalë pikërisht për Besartin dhe për fragmente të muzikës së tij live në momente të ndryshme. Vjen tani. Ishim pikërisht me Besardi në momente të ndryshme, i komentojmë pak këto momente, ku ishim tek rasti i parë? Tek kënga e parë ka qenë Pranvera Fest, cilën morras si mjet pjesë për herë të parë. Çfarë është ky lloj kompeticioni? Është një kompeticion që vijnë gjithë pras pjesëmarrësit nga të gjithë qytetet e ndryshme dhe shkollat e ndryshme dhe konkurrojnë me këngë të reja nga kompozitorë të ndryshëm. Dhe unë si mjet mora pjesë me këngën e një shoku tim. Ishte një këngë tepër suksesshme, pasi publiku e priti mjaft mirë. Okej, dhe në rastin e dytë një nga baret e qytetit ku performoje live. Mirë, do të pyes pak për kitarën se më vjen në mendje. Kjo është kitara e saj jotja? E dyta. E dyta. Ka një emër kitara jote apo nuk ka? Jo, nuk e kam pagzuar. Okej. Mirë, megjithatë do të flasim pak për këtë momentin e kalimit nga kitara tek kantoja. Pse vendose ta bësh? Atëherë, pse hoqe dorën nga kitara? Dorë nuk hoqa nga kitara, pasi edhe jo, sigurisht sepse ti vazhdon të jesh me kitarë, po gjithsesi në një farë mënyrë. Në një farë mënyrë hoqa dorën nga kitara, sepse arrita që të mësoja bazat e kitarës dhe kisha dëshirë që vazhdoja edhe me kanton të mësoja edhe teknikat e reja e të kënduarit. Dhe në fakt a ishte një lloj zgjedhje për të cilën sigurisht mbete i kënaqur që e kishe bërë apo u pendove? Më mirë të qëndroje te kitara? Shiko, fillimi që një fillim i vështirë, pasi mësimi që kisha bërë me kitarën dhe mësusi që më ka bërë mësim, kena pas një lidhje tepër të mirë me mësusin, një fjalë në raport shoqënor, dhe jam përkushtu shumë kitarës, edhe nuk merdi mirë faktikisht që lash nga ana shkollës kitarën, por... Të mungoj me pak fjallë këpjesë. Në mungoj, fillimet që në pështia mu ambientu, por me kalimin e kosu ambientova. Tani, ku qëndron pjesa e bukuris të kantoja? Pjesa e bukuris... Qëpër ka të bukur të studimi kantos? Të studimi kantos.
Ka të bukur tek unë, sepse si gitarën ashtu edhe kantën e duhet njëjtë ndashuri kam për të dyja, por ka të bukur sepse stërvit zonin, ka të bukur sepse mëson teknikat ndryshme, gjatë këndimit të një pjesë, sepse pjesët vinë në bazë niveleve gjithmonë. Si është atmosfera aty në grupin tuaj të kantos tek liceu artistik? Bëni kështu party, gjëra të tilla, këndoni në klasë, nuk e di, bëni zhurmë, si është ambienti, ma përshkruaj pak. Party dhe gjëra të tilla i bëjmë vetëm momente kur jemi në momente pushimi, pasi rryma që zgjedh që ne zgjedhim tek shkolla është një rrymë klasike, dhe vetë rryma klasike ka të seriozitetin e vetë. Sigurisht, nuk mund të kufizon në një farë më nërë, le të që e këmë shumë. Okej, është momenti për të bërë pikërisht një lloj falënderimi nga ana Besari, sepse po ma kërkon të këtë gjë më herët. Besardi ka dikë për të falënderuar në mënyrë të veçantë. Atëherë, edhe pse sigurisht Besardi nuk do të largohet, do ta kemi gjatë gjithë emisionit. Atëherë un falenderoj Zyshen e Kantos, Zysh Rita Dervishin. Në fakt unë kam dëgjuar vërtet fjalë shumë pozitive për Zysh Ritën, edhe nga të ftuarit e tjerë të cilët e kanë përshëndetur, kështu që duhet ta përshëndes edhe unë. Është një zysh tepër e mirë, zysh tepër kërkuese ndaj gjithë nxënësve, dhe falenderoj është maset për punën që bën me mua dhe me të gjithë nxënësit. E meriton. E meriton. Unë duhet ta pyes Besartin në lidhje me projektet që ai ka për të ardhmen e afërt, po e quaj, jo të largët. Gjatë sezonit veror, çfarë do të bësh? Gjatë sezonit veror... Apo do të pushosh? Jo, se kam ndërmendje të pushoj, pasi gjatë sezonit veror do të përpjekem me vazhdu me muzikën live. Ti në fakt ke qenë i angazhuar në muzikën live. Si është kjo pjesa e aktivizimit në muzikën live? A është pozitive për një këngëtar të ri? Apo unë kam dëgjuar që dëmton zërin, për shumë, po unë nuk jam i fushës e muzikës dhe nuk di të them. Dëmtimi i zërit të pjesa e muzikës live ndohë vetëm në ato momente kur zëri është ndrimin, në fazën e ndrimit ti, por tani me pjekin e zërit, si për shumë në rastin tim s'ka shumë që më është piqur zëri, dhe nuk ka një dëmtim, por është, për mua është një eksperiencë plus, pasi muzika live është muzika që unë vetë synoj, dhe... Sa ju ndihmojnë profesorët në lidhje me aktivizimin në përgjithësi të talenteve të reja në muzik live? Profesor. Apo në këtë drejtim nuk është se bëjnë diçka? Profesorët e shkollës nuk është se në ndihmojnë, thjesht mund në profesori për shembull i solfezhit. Mund ju sugjerojnë për shembull. Profesori i solfezhit në ndihmon tek ritmet edhe gjërat e tjera që në shpjegon. Pas, ndërsa profesoresha kantos dhe profesori i kitarës janë profesorët cilët ndjekin rrymën e klasikës dhe në përbare unë kënoj rrymë popullore dhe baladat ndryshme. Nga baladat që preferon më tepër, kush janë për shembull që të vërmëzojnë? Balada por që i kënova e një Axhmijes, që është e i derja, Alban Skenderës, nëse ti më thua po. Do ta kemi, kam përshtypje pak më vonë, okej. Okay. Është momenti tani shumë pritur për të bërë muzik live, kam përshtypje tani, dhe do të jetë Besardi, i cili do të na shoqëroj me dy performanca. E para është Më e bukur more. Po. Okej, nuk e zbulojmë performancën e dytë. Të konsumojmë të parën, që është vërtet e bukur, unë po e shijoja edhe gjatë hapësirës muzikore. Jam e fat vërtet që e shijoj live këtu dhe është momenti që edhe ju të bëheni me fat si mua për ta përjetuar live. Moje bukura, more, si të lashe mos të pa. Come on, take off.
Ati e kam unë zotin bërë. Ej, lule, lule. Ej, lule, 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 maca, maca. Enda lupak, enda lupak, enda lupak, se s'është vërtetë. Se zemra im, se zemra im, se zemra im e jeti vetë. Enda lupak, enda lupak, enda lupak, se s'është vërtetë. Se zemra im, se zemra im, se zemra im e jeti vetë. Vërtet, bravo Besard, në pamundësi për duruar shumë duar trokitje, unë përbëj punën t'ive, vërtet e meriton, dhe në fakt në login kanë vënd të gjithë talentet si Besardi dhe që ndjenë sigurisht veten që mund të japin diçka, mund të më kontaktojnë pa tjetër për të qënë pjesë e loginit edhe për këtë muaj në fakt, sepse jemi në mbyllje të sezonit të parë, kështu që forca. Është momenti për të bërë një ndërhyrje të vogël më duket, apo jo, Besard? Atëherë, sot për mua është një ditë e veçantë, pasi nona ime, mami ime ose nona ime, ndryshe ka ditë linjen. Oh, edhe 100 për nënën e Besardit. Edhe i them u bash 100 vjeçe edhe një jetë sa më të lumtur. Kjo është një surprizë e bukur besoj edhe për nënën e Besardit që po të shikon apo jo? Po më shikon, po më shikon. Okej, kemi edhe një performancë tjetër nga ti. Po tjetër. Është Alba Skënderaj me? Nëse thua po. Okej, e dëgjoj. Nëse ti pas një kusht e nëse nuk më do si një qëllim e nëse ti më do si një njeri e vetën ma dhuro pa ezitim e nëse thua po se thua po në zdo qëri zot jemi ty nëse ti vërdet mua më do ne të dy do jemi një zemë nëse ti vërdet mua më do frymën të në do qëtoj nëse ti vërdet mua më do ne të dy do rendi në përjetësi oh, oh, nëse ti më thua po frymën të në do s'ka më shumë se sa këtë ndjenë për ty as fjallë të mëlla, as pasuri por nëse ti më do thjesht po të të jam e mos më refuzo se ti e di se nëse thua po ndo tjetoj dhe të më për ty nëse thua po shdo qëri shdo tjemi dy nëse ti vërtet mua më do ne të dy do jemi një zemë e nëse ti vërtet mua më do në frymën të ndë do tjetoj e nëse ti vërtet mua më do ne të dy do nëse ti më thua po më thymë të në do tjetoj. Bravo, bravo Besard, fantastik në fakt Besardi që kemi në studio. Është momenti për të vajtur tek pikpamjet tona, pikpamjet që ka lidhje Besardi, nuk e di se sa në qefi ka fotot Besardi në fakt, sa bën foto, selfie. A, nuk jam fakt qëfli i foto. Nuk të pëqenë shumë, a? Okej, okay. Mirë, gjithësi ne kemi përzjedur disa foto, vjen tani pikpamja. Dhe nisi me pikpamjen e parë, ku jemi këtu? Këtu jemi tek restoranti i në një nga restorantet në Shkëpundër. Ok, va për publicitet. Duket që ka vërtet një pamje shumë të bukur.
teksa po sot dit gjysmë horizontin ne ta quajmë kështu se do të ngon në ajo kodra aty apo mali, nuk e di çfarë është. Po gjithsesi duket një pavje shumë e bukur. E përdor këtë pjesën e çndrimit në natyrë vetëm për shkak për të medituar, ndoshta është diçka që rekomandohet të bëhet. Nuk e përdoroj shpesh, sepse jam tip që jam i shoqërueshëm me fjalë, nuk kam. Po megjithatë, ndonjëherë duhet aplikuar sepse është vërtet bukur të kalosh kohë edhe me veten. Është një tjetër pikpamje, nuk do të ndalemi gjatë, duke qenë se edhe minutazhin e kemi pak ngushtë. Ku jemi këtu? Tu është Akulloria Fest e pihe për herë të parë që kam marr pjesë në një konkurs. Mhm. E mbaj mend vitin? 2015, mos e gaboj. 2015. Dhe këtu kam marr çmimin e dytë. Ku është zhvilluar këtë kompeticion? Tek teatri nga shoqata Marka Fari. Natyrë Xheni. Okej. Okay. Ecim me një pikpamje tjetër ndërkohë. Ke ndryshuar shumë që nga i moment në fakt në foto ku jemi këtu në tek i njëjti ambient, tek i njëjti restoran. Në Shkodër, pra mbetemi përsëri. Ecim me një pikpamje tjetër ndërkohë dhe shohim çfarë po ndodh këtu. Këtu kena qenë me bandën e shkollës ose grupin e shkollës tek Kalaja gjatë regjistrimit të videoklipit të Nikol Nikpreles me Ilir Shaqirin, Balot për Salimonin. Besard, po ti po më thoje që në fakt të tërheqet dhe muzika popullore? Po, po tjetër shumë. Pse kjo lloj dëshire e jotja për muzikë popullore? Ndoshta edhe nga që vjen me gjak pas. Ke dëgjuar shumë muzikë popullore apo çfarë? Shumë. Ke ndonjë frymëzim nga artistët të... Dëgjoj shumë artista që këndojnë, muzikë popullore, nga koka gjithsesi ai Mërkulaj, Adnan Vallaj, Bojar Çamilin. A na këndon diçka të vogël, ndonjë këngë popullore, nuk e di. Nëse është e mundur? Po, tjetër. Ah, okay, perfekt. Kjo ishte e pa programuar më parë. Bishta le car po, le po. Smike shlu. Hajde më gjyllë se kam sheboj, hajde më gjyllë se kam sheboj. Bravo, bravo, vërtet Besard, ecim më tej me pikpamjet tona dhe shohim çfarë kemi pas kësaj pikpamje. Jemi përsëri në kompeticionin, në fakt përse po, kishim insertin. Insertin. Pranvera Fest. Ka qenë. Okay. Ecim me një pikpamje tjetër ndërkohë dhe shohim se ku jemi. Përsëri më duket tek Kalaja. Përsëri tek Kalaja, gjatë xhirimit të videoklipit. Për të cilin folëm? Ka qenë pjesa dytë. Mori shumë kohë ky realizim? Rreth një orë i pjesë diçka. Çfarë stine ishit? Në pranverë. Okay, nuk pas ka qenë shumë vap, domethënë. Ecim me një pikpamje tjetër. Jemi kam përsëri brenda të njëjtës ditë. Apo në ditë ndryshme? Në ditë ndryshme ka të qenë kjo. E pra se këtu pas ka ikur djedhi. Jo, këtë ka qenë faktikisht ditë ndryshme. Kena kenë në ekskursion me klase. Po shkon shpesh në Kala? Rallën herë për në ekskursion edhe me evenimente të shkollës. Pa ma kur qëllon për të vajtur, sigurisht nuk mungon asë muzika, asë momenti për të bërë një foto. Ecim më tej me një pikpamje tjetër. Tu kam qenë tek një studio muzikore. Çfarë po këndoje? Isha duke nduar muzikë live, muzikë ndryshme. Sa shpesh në fakt e kalon ditën tënde duke kënduar ose dhe duke dëgjuar muzikë në kufje? Duke dëgjuar muzikë, le të themi gjatë gjithë ditës. S'kishte si të ndodhte ndryshe në fakt për një muzikant. Ndoshta duke kënduar, duke arritur maksimumin tim, pasi edhe lodhja zëri. Sigurisht është normale që të patur kujdes kjo pjesë. Nuk e di nëse kemi pikpamje të tjera. Kjo ka qenë 2016. Dallohet. Kjo ka qenë një Akulloria Fest 2 që mora pjesë për herë dytë dhe kam marr pjesë me një balad ku ishim duet. Okej. Okay. Ecim me kë po e bëja duetin? Me një vajzë të shkollës, brenda shkollës ishte, okay. Por nuk mohet më ne. Kjo kam përshtypjen është pikpamja fundit, më jepton dhe regjia, po. Është kjo është grupi që jemi duke krijuar tani me shokët e klasës. Dhe po mundohemi të bëjmë prova dhe të arrim dhe sigurisht ndonjë produkt muzikor të mirë. Okej, pas siglës rikthehemi në studio. Po
e ndjek këtë botërorin Rusia 2018? Po e ndjek, por edhe me shumë halë sepse u skualifikua skuadra e ime. Cila është? Gjermania. Gjermania, o lovo, mirë, më mirë që u skualifikua. Sepse do të urproheshi pasaj nga Brazili, po t'ju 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 rrugës. Ja, me i dalin, shurka, unë s'kam të drejt të flasë parë. Po, me që jemi të botërorin, në fakt, po luhet një sfit tani, me Suedisë dhe Zvicrës, kemë do një parashikim, sepse rezultati është 1-0 për Suedinë, është minuta e 70 e ndeshjes ka realizuar Suedia, unë për vete isha me Zvicrën, po nuk e di me Zvicrën e në Shqiptarëve, po gjithsesi rezultati është 1-0 për Suedinë. Jemi drejt fundit në fakt, po edhe Besardi nuk i shpëton dot 10 pyetjeve në skaner, është momenti për siglën 10 pyetje dhe vim këtu në studio. Besard, a i ke marrë ose dhëmë para borxh dikujt? A, jam një mush adolescente, nështë a shokve po, por mi mos i ka marrë alo. Sa frenca ke në Facebook? Nuk e di, se i kam në mu. Ku e bëm plajin gjatë verës? E, në Velepoj. Qëfar hëngre sot për drek? Mish me lang. Okej, Dua Lipa apo Rita Ora? Dua Lipa. Cili është avantazhi që një femër ka në raport me një mashkull në muzik? Pamja fizike. Sa miqë të ngushtë ke? Shumë. Sa ke numrin e këmbës? 42. Personi më i rëndësishëm në jetën tënde? Nana, baba. Kur e ke përjetuar dashurinë e parë, nëse e ke përjetuar? Shumë herë, faktikisht, në klasë 5 ose 4, u 4 ose 5 ditë që ako kanë ishtu. Ka që ishin 10 pyetjet mbaruar, në fakt, Besard, të falenderoj vërtet. Ishte vërtet një iftuar simpatik dhe me muzikën tënde kam bindjen që do ta dëgjojnë zërin shumë edhe në arenën kombëtare. Është momenti për të falendëruar të gjithë miqtë që u bën pjesë e loginit që i kushtuan një vëmendje 60 minutëshe dhe sigurisht ju kujtoj që vim përsëri nesër.